Komisioni Qendror i Zgjedhjeve u bën apel partive politike të dërgojnë komisionerët e qendrave të votimit për të trajnuar për zgjedhjet e pjesëshme lokale të 11 shtatorit për bashkinë e Dibrës. Zëdhënësia e KQZ-s tha se partitë politike duhet të respektojnë ligjin në këtë drejtim. Nuk kam bërritur asnjë komisioner për të trajnuar. Duke qenë se trajnimi i komisionerëve është i lidhur drejt për drejt me për mirë administrimin e procesit zgjedhor, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve ju bën edhe një herë apel të gjithë partive politike që kanë propozuar anëtar për komisionet e qendrave të votimit të dërgojnë komisionerët e tyre pranë salave të fiksuara tashmë dhe sipas skemës që KQZ-ja ka shpërndar në rrugë zyrtare për trajnimin e tyre, sepse dita e sotme është një ditë e humbur me pak fjalë, ndërkohë që mund të ky trajnim i cili nuk është zhvilluar sot mund të bëhet nga administrata edhe në sesionet e pasdites apo në sesionet e ditëve të ardhshme. Ndërkaq Komisioni Qendror i Zgjedhjeve tashmë ka gati 236 kuti me fletët e votimit dhe materialet zgjedhore, të cilat do të nisen këtë të enjtë drejt Dibrës. Fletët e votimit të prodhuara nga kompania Cetis me të gjithë elementët e sigurisë sipas afateve të përcaktuara nga KQZ kanë bërritur ditën e djeshme, pra në datën 6 shtator, ndërkohë administrata po punon intensivisht për përgatitjen e bazës materiale e cila ditën e enjtë në datën 8 shtator do të shpërndahet, pra do të dërgohet nga magazinat në Lundër drejt KZAZ-s numër 19 në Dibër, e cila më pas do të bëhet edhe shpërndarje në çdo qendër votimi. Mbi 57.000 zgjedhës mund t'i drejtohen kutive të votimit këtë të diel në 118 qendra votimi për të zgjedhur kryetarin e ri të bashkisë.